Aventura të reja. Qa do bëjmë sot ne? Shumë gjëra të bukura. Sot do provojmë për herë të parë hipizmin. E, si e keni ju? Keni provuar ndonjë? Se thash për herë të parë, se unë s'e kam dhënë kur kalit. Unë kam hipur në kal. Si ka dhënë Kali kjo? Ke patent Kali? Jo, s'kam. Unë kam hipur në kal, por fatkeqësisht nuk kam mundur të lëviz dot nga frika dhe i kam thënë më zbrit direkt, as nuk ka lëvizur kali fare. Unë kam një histori, kur kam qenë në vogël gjyshim ka pasur një kal, e ka pasur emrin Ylli. Kam hipur në kal, po ka shumë kohë dhe di që se kam frikë. Kurse unë kur jetoja në Cërrik, tek lagja ime, kisha shumë kuaj që i mbanin njerëzit aty tek lagja, por unë nuk guxova kur t'i hipja. Kështu që sot është hera ime e parë. Unë kur kam qenë e vogël një 2-3 herë, kam hyp në kuaj, kam pas frikë, po ku ti mund sot do ta provojmë për fatin. Dhe mos harrojmë të themi që kali është kafsha më e zgjuar në botë. Po, dhe e ndjen energjinë, kështu duhet jemi të qeta. Po, dhe pozitive. Merr për gjithë frymë. Hajde. Hajde ne. Sigurisht nuk mund të mungojnë çizme cowboy lëkure të zeza. Unë po plas vapi, se është shumë vapë dhe këto e thithin nxehtësinë, po të shohim si ka kjo, bukuria ka sakrifica. Tani kam veshur këtë fundin, e di që është pak problematik fundi për të ngarë kuajt, por jam me pantallon poshtë, kështu që mendoj që jam safe. Këtë jelekun është me kurriz jashtë. Dhe kam vendosur këtë shallin që është me detaje kuajsh. Fatkesisht nuk është Hermes, po tash çfarë të bëjmë me këtë që kemi. Kam vendosur syze dhe i kam kapur flokët bisht. Besoj se jam okay. Ju pëlqen? Dhe ky është outfiti im për sot që unë do ngas kalin tim mbrapa. Këto janë çizmet kafe, këto janë pantallonat e bardha, siç duket. Jam bërë pak pis këtu te makina normalisht. Kam marrë një këmish që është ngjyrë qumshti. Këtu kam marrë një crop top. E kam lidhur këmishën që të ngjaj pak më stylish. Kam marrë një çantë të vogël, kapele, sepse kapelet nuk mund të mungojnë në fermë. Dhe ja ku jam e tëra e bëra gati për të shkuar te kali im. Hi! Outfit check. Unë kam veshur një palë çizme lëkur, një palë streçe për të qenë më komode, kam veshur një këmish lino se është vapë, shumë vapë. Ndoshta mbledh pak flokët, prap nga vapa, po që jam veshur thjesht, nuk jam komplikuar si gocat me shajnë gjëra. Zi po pres të kaleroj. Hi guys, atëre unë kam veshur çizme të bardha, cowboy, kam veshur këto pantallonat se mendova që do ishte tamam si princesh dhe bluzë të bardhë, sepse bluza e bardhë është gjithmonë një safe choice. Duart e mia janë bërë zhul, sepse unë kam prekur çdo kal. Këtu mezi po pres të kaloj. Jemi gati që të zgjedhim? Kuajt më të bukur? Po drit, sa i vogël që ke ti. Sa vjeç është Unë ky? për Kristianën. Ua, e di si qenë ka ky si unë në klas 7, kur shtrija flokët me pjastër, dhe mbrapa i kisha kaçurrela, para i kisha drejta. Po, pse i ka kështu? Shishi si dridhet. A ja prisi flokët? Është e turpshme, moj, shkon te mami vet. Është gocë? Është e turpshme. E, do zgjedhim? Po. Shiko tani para se të nisim, unë kam parë te Barbie kur kam qenë e vogël, që ty kuaj të zgjedhin vet. Po si të zgjedhin? Si Të afrohet. Kush të afrohet? Mua mu afru njëri në fund, pa ishte shumë i vogël për t'i ngarë. Oh, po si të afrohet? Vjen kështu direkt. Të afro, jo të afrohet, do Unë të di ti që zgjedh dorën të afrohet. Mund t'i bësh një kali kur është plus 4 vjeç. Po pra, ishte 2 vjeç që shumë i vogël. E ndjen ai ku ke frikë. O sa i mirë ishte. Gati, filloni ju. Hi baby. Të intereson të njihemi bashkë? Ë? Unë jam Klea, jam 21 vjeç, do doja shumë që të më lije të ngisja. A do më lësh të të ngas? Unë do të vë një emër. Ose do pyes ata çunat se si e ke emrin. Pa parë pak, që sa të bukur e ka qerpikët o zot. Ky ishte i pari që mu afrua sa hyra te dera. Unë jam Kesiana, hi. Sa të mirë janë, o zot. Au! Je i mirë, thash. Je e mirë, është gocë, është femër. Me ecën mua me gocat muhabeti. A do ti vogël, po ti. Nuk ka më, nuk ka më. Kur kam qenë e vogël, gjyshi im ka pasur një kal që ka pasur emrin Ylli. Edhe me që kjo është femër, unë do i quaj Yllka. Yllka? E me që paska Shahana apo Yllka? Shahana apo Yllka? Shahan. Shahan. Shahan? Shahan apo Yllka? Po, pa A. Shahana. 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 Jo, jo, dua Yllka, do e lë Yllka. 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 Tani unë mora vesh që Alia është kali që Pllet më shumë, pllet quhet, pllet bërtet. Bërtet më shumë. Ca ke ti që bërtet, kush të ka mërzitur? Ë? Alia? Është çun apo jo? Është gocë. Ja, goca, llafazane. Si unë qenka. Alia, po ça ke, kush të ka mërzitur ty shpirt? Kush të ka mërzitur ty? Ndonjë nga këta hajvanët këtu të ka mërzitur ty, si bërtet ti? Ë? Meshkujt, meshkujt janë gjithmonë problemi, prandaj bërtet Alia. Okej. Pasur ti paska të mira, të formuara. Mirë, Alia. Je shumë e mirë. Je shumë e mirë dhe mos u mërzit për këta hajvanët. Mirë. Mua. Hajde këtu të të përgëdhel pak. Hajde. Hajde te zemra jote. Do kesh besim ti kur të ngas unë ty? Do kesh besim te unë, apo jo? Hajde këtu. Afrohu pak. Hej, si e ka emrin? Omikron. Omikroni! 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 Hajde këtu pak. Hajde se që ke gjithë ky burrë. Hajde këtu. Hajde afrohu i çik. Kur të të ngas unë, okej, do kesh besim te unë. Dhe kur të them unë, sht, ti do ndalosh, do më ndjekësh, sepse unë nuk di të ngas ty. Do të mësoj, okej? More vesh. Do jesh i urtë, Sa e paska qafën ky, të rrëzohem unë. Rash. Bravo! Urime, fitove besimin tim. Tani jemi gati për të kalëruar bashkë. Ushqim të dhash, besimin e fitova. Jemi gati. Ha, baby, ha. Ha të bëftë mirë. Bravo. E zgjodha kalin tim perfekt. Edhe unë o zot sa të mirë jam. Te poni në vi përshme? Jo. Po ku? Do jemi te Yllka. Fatkeqësisht. E ka emrin Shahana, po nga që unë kisha të kali me emrin Ylli, ja vendosa Yllka. Okej. Po, kam një lajm të keq për të gjitha ju. Ha. U lodhëm kot, se ata xhaxhet kanë nxjerrë jashtë ca kuaj të tjerë që janë më të butë se këta. Po, pse ishin të egër? Ka pak nevrik. Ah, po Shahana ime nuk ishte kështu. Po Shahana është dhe me nerva dhe një herë. Edhe ai Shahana kali dhe ndoshta është postpartum se sa ka lindur. Është Nuk i postpartum. vura emër se do pyes ata si e kanë emrin, se. Edhe Alia ishte me nerva. Kali im vetëm donte të hante, unë i dhash ushqime, fitoi. Ua, sa nevrike. Jo, kush do japësh ti? Po, po, do ipi unë para. Je sigurt? Je sigurt? S'ke frikë? Klea? Klea? Hajde, Klea. Kam një mendje, po ne të dyja, po kështu ne të dyja na fusin gjithmonë këto. Jo, jo, të lutem. Lejnë neve Unë kam përpara. frikë valla. Edhe unë shumë. Hajde, hajde, më pari. Qysh, sa të sigurta. Fiks. Do ma mbash, ë? Kemi pasa këmbët të shëndosha. Se, që ka si ti, Kristal. Kjo që ka si unë. Kjo i ka të holla. E, Sofia, mos e tund kokën. Sofia. Isana. Hajde, Klea, jepi, ti mundesh. Ua, Klea, sa bukur. A dukem si princeshë? Po, dukesh si një mbretëresh, jo princeshë. Nuk kam nevojë për princ me kalë të bardhë, jam vetë princ me kalë të bardhë. Oh. O Luna, Si si she me bisyrit. Po, bombastic, Bombastic side eye. criminal, offensive. Side eye. Libri. Qa të Hajde, bëj unë mo. tani? Po, i shini si ka qerpikët poshtë. Do pak, Prit më i ti se nuk eci dot vetëm unë çaj. A ta prek a bysa, a carohet? Ta prek. Se kishte emrin, se unë vetëm Sofia në time njoh. Luna. Luna. Si ti mbaj duart kështu? Goxha, goxha. Jo, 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 jo. Hapi pak më shkurt. Duart kështu. Edhe do të bish me këmbë. Jo, jo, nuk i bi me këmbë, jo, jo, nuk i bi me këmbë, për zotin nuk i bi me këmbë. Jo, nuk ka të lutem. shanse, jo. Jo, të lutem. Jo, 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 nuk i bi. Nuk din. Nuk i bi me këmbë se do ja fusi vrapit, për zotin nuk i bi me këmbë. Mbaj unë. Ec. Ec. Jo. Luna, Ec. Jo, Luna! Luna, ku ti mbaj duart? Jo, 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 Luna, kujdes! Ec. Ec. Luna, ne të dyja jemi një o shpirt. Mbaje, mbaje, të lutem, mbaje, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem. Që jo, jo, të lutem, të lutem, të lutem se do bi nga kali, të lutem. Të lutem. Ec. Please se do qaj, jo se do bie. Please. Luna. Ec bebe. A e shef sa mirë. Po, ti bo. Lutem, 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 ec shpejt, shpejt, shpejt. Mos bërtit o Klea qetësi. Po ecën shumë shpejt. Shumë shpejt. Po. Jo, po, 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 po. Nuk di t'i jap për Jo! Mos ve po! Mos ve po, Klea! Jana! Jo, jo, mos më lej vetëm, mos më lej vetëm, mos më lej vetëm, mos më lej vetëm, mos më lej vetëm. Jo vetëm. O Klea, ta kaloj Sofia! Sofia, Sofia. Sofia, Sofia, këtej, këtej, këtej. A do ta bëj kështu? Të kthehet këtej? Ah! Lutem, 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 Ej, dola unë më e fuqishme se të gjitha, aty do vetëm. lutem, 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 lutem. Sofia, Lutem se këtej. s'po mbahem dot. Së qef! Jo, fal se kisha frikun, harrova. Si ka emrin ky? Mia! Mia, ke frena dore ti të keqen? Hec tashi, hec, hec! Jo, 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 ndalo! Ndalo! Ktheu këtej djathtas, hec djathtas. Këtej! Ktheu këtej, hajt. Hec! Oj, Sofi! Hec, moj shpirt, hec! Rrug, hec këtej, hajt! Zdo, që ka, që ka levrike. Hec! Ja! O, po, po, sa frikë ka? A e ndjen ai që kam frikun? Me cilën kam t'hipi? Me këtë? Mirë, jo, s'bërtas. Ka hypi. Nuk, nuk më... Nuk më mban kali! Jam shumë e madhe! O, zot, po dridhem. Okej, okej, Sofika, jemi bashk. Sofika, jemi bashk, ë? Ti më do mua, mirë? Sofika, jemi bashk, jemi një, okej? Ki besim te unë. Sofika, jemi bashk, mos më, mos më lër kurrë. Që jam dolën brekët. Sofika! Sofika! Mirë, mirë, jemi bashk! Jam mirë, jam mirë! O zemër, po ikësh të kiq! Si të mbaj trupin drejt? Okej, Gjë, mbaj trupin drejt, mos i shty kamët mbrapa. okej. Kamët para, Po, mbylli të gjunjët. a kështu, Jo, mos i mbyll këto kamët, po maj. kështu, kështu. Okej, okej, Sofika. Kështu i ka mirë? Tjetër, po, ke shumë mbylle pak kështu, mos u shtrëngo shumë. Okej, mirë. Rri e qetë, maj trupin drejt. Okej. Shty pak më përpara, shty pak më përpara, shty pak më përpara, shty. Ah, kështu. Jo, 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 jo. Sofika, Sofika, Sofika! Rri e qetë, Sofika! Sofika, pse po ikën? Po pse po ikën? Po ma mbajt, lutem! Luaj, po luaj, se majmë, që për ne, po t'ja tërheqësh shto ikën. Okej. Të dua, Sofika! I love you, baby! Baby girl! Ema, ky joti bëri cici. I, nga frika! Nga frika. Nga frika, Sofika, më fal! E tremba! Lon. O Luna, shife çfarë bëri ai. Ema, macchiato ngjan. Luna, jeta ime, bëri cicin! Ja kanë qetur flokët bisht plumb zemrës time. Edhe këti timit, shife. Janë, më duket se janë motër e vlla Jam këta. edhe me Xheli, rri këtu sipër. Ja, që kanë një racë këta të dy moj. Janë çaja. Motra. Jo, thjesht janë një. Jo, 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 Sofika! Kjo është sfida më e fortë e jetës time. Nuk e di do me thënë si mund të rezistoj. E, ishte qef, po, u kënaqe. Shumë qef, Ishte shumë qef. 10 nga 10 e rekomandoj të ta bëj prapë. Ishte shumë qef. Imagine. Sofika. Urt. sht, sht, Sofika. sht.